I fundit në këtë sallë që mund të flasë në emër të protestuesve është ky pelikani këtu. I fundit. I fundit. Ju lutem, zoti Balla. Dakord. Dhe nëse do Zoti Noka, ju lutem, zini vendin, ju lutem. Nëse do të zbatosh, unë të sfidoj. Sali Berisha, unë të sfidoj. Sot pasdite dil, sot pasdite shkon protestë. Shkon dot protestë. Shkon dot protestë. Provoje po ta mbajti. Ndërkohë që personalisht nga ana e protestuesve meritoj një falënderim, sepse kam kontribuar për një prej kërkesave të protestuesve. Protestuesit thonë Sali Berisha në burg. Unë e kam bërë një kallëzim për ty. Unë e kam bërë një kallëzim për ty. Dhe i ftoj protestuesit ta marrin në shqyrtim. Ta marrin në shqyrtim. Ej,